Nëse ke një biznes dhe nuk je aktiv në rjetet sociale, atëhere je duke humbur shumë klient potencial për biznesin tuaj. Në këtë video, dojë undaj 8 ide kontenti për të rritur përfshirjen e fansave me fashen tuaj të uaj të Facebookut. Në ndishtë. Aktualisht, Facebooku numëron 2.5 5 miliard përdoruës gjdo muaj dhe prej tyre 1.5 miliard hynë qëto ditë në Facebook. Kjo ju jep një potencial të jash zakonshën biznezeve për të gjetur konsumator të ri. Dhe nëse ju kini një biznes dhe nuk jeni aktiv në faqen Facebook e Facebookut, atëherë jeni duke umbur shumë pun potenciale, ose klient potenciale. Me gjithë nga eksperienca, kam par njërës të cilët e kanë vështirë që të mendojnë shfar duhet të pestojnë për ditë në Facebook. E kanë shumë të vështirë dhe e shikojnë që posojnë që të ato ofertën apo atë shërbimin dhe bëhet boring, bëhet e mërzishme dhe audienca bje, heqin dorë. Pra ndaj, do ndaj me ju qëfar ka qënë e sukseshme për mua këto nënd vite eksperiencë në digital marketing. Tëti ide të cilat gjatë këtyre viteve ka qënë të sukseshme në Facebook dhe jam i sigurt që mund tjenë sukseshme edhe për ju. Ideja e par e kontentit, që është edhe thelbi i Facebook-ut në këndë vështrimin tim, është të bëni pyetje. Pra nuk ka rëndësi që të postohë një shkoqa shërbimi ka mund, shkoqa lekë bënë, jo, Kjo është në Facebook, nuk është si një platform tjetër, dhe Facebooku ka nevoj të përfshirën i me audiencën, dhe mënyra me e mirë për të përfshirë me audiencën, është në bëni pyetje. Në qofë se kini një restorant, mund të pyet një loj loj gjërash, sot po mendojnë për menun e ditës, qëfar në sugjeroni, ose ju përqen të edhim në sub brokoli, apo pull. A është e sigurt që ca njerëz do pëlqejnë pulën, ca njerëz do pëlqejnë brokolin. Po të gjithë do ju flasin brokoli të rjetën, dua brokoli të bën mirë. Njëri do thot pul, brokoli është i shpifur. Nuk ka rëndësi se çfarë thon. Ata dorisin njerëzit që do e shikojnë këtë postimin, dorisin risin komentet dhe formula e Facebookut do bëjë që biznesi juaj të shfaqet në shumë shumë njerëz sesa do shfaqej po të kishit vetëm menuja e ditës, kjo, kaq lek, etj, etj. Ka lloj pyetjesh. Një mund të jep një sugjerime. Një pyetje që kemi bërë neve te bukinisti për shembull, është çfarë libri po lexoni këtë fundjavë? Me qindra njerëz japin e tyre se çfarë po lexojnë, dhe jo vetëm që rrit audiencën, por dhe i bën njerëzit që hyjnë atë shikojnë ora çfarë po lexojnë tjerët, edhe marrin ide, marrin ide se çfarë mund të lexojnë ata, dhe shtohen edhe shitjet. Pa bër asnjë reklam për shitje. Ose shumë pyetje të ndryshme. Te Aladini mund të kemi pyetur se çfarë mendoni për ditën në karantinë. Nuk ka lidhje fare me me biznesin, megjithatë ka lidhje me audiencën, ka lidhje me konceptin e Facebookut, të qenit social me njëri tjetrin. Kështu që, që kjo është mënyra më e më mirë për të rritur audiencën tuaj. E dyta është e njëjtë me pyetjen, por është në formën e quizit, e pyetësorit, polls quhet, Facebook polls. Dhe kjo është me e thjesht për të përgjigju njerëzit, jo të gjithë përgjigjen edhe flasin edhe komentojnë se nuk kanë shumë qef. Aman të shtypin cila është alternativa e, dy, e tyre me e përqyera, është përthuaj po se për të gjithë e, një, një mënyre let për të bërë dhe duan të bëjnë. Dhe zakonisht ka faqet cilat janë të vdekura përthuaj po se sa të bësh një puz, direkt reaktivizohet edhe direkt njerëzit nisin e shikojnë atë faqe. Edhe faqa ju anë që ose bëhet periodikisht një loj pyetje, e tjil mundet, një loj pyetësori tjil, atëre mundet të rritet audienca. Dhe nuk ka nevoj të, të bëni shpike, gjërat të thjesht, apë shumull të aladini vlen që a ju bëgjen më shumë, iPhone apo Samsung, të gjithë ka një ide për këtë gjë. Ose dunë Samsung, ose dunë iPhone. Nuk e len pa përgjigje, po kjo rrit audiencën që e shikon në faqen tuaj dhe rrit njërësit që rifen me emrin tuaj dhe mësojnë për emrin tuaj. Dhe automatikisht më shumë biznes për ju, më shumë klient për ju. Mund bë një pytje të bëni pyetje nga llojeve të ndryshme, ë te një servis mund të pyesni ju, pëlqen Audi apo Benzi, BMW apo Benzi. gjithë kanë nga një koment për ta thënë edhe për këtë dhe do rit audiencën për ju. Ideja e tretë është të ndani atë që ka mbrapa skene, pra behind the scene, siç i thon. Në gjitha bizneset, ajo që shikojnë klientët kryesisht të gjitha, se janë ca bizneset vogla që janë lëmësha edhe para, po shumica e bizneset e përpichet që të kurojnë në ata ambientin që ju japin klientët. Me gjitha të gjithë klientët e di që diku ka ca rëmuj. Dhe në qofë se Facebooku është fix për të ndarë këtë rëmujën. Në qofë se ju e ndani dhe i tregoni audiencë, ata ndjenë më real. E perceptojnë biznesin tuaj më më real se që mund të perceptuajt një që online, shumë e ngurt edhe e kuruar. E, mund të postoni, për shumë ne postojmë shpesh nga magazina, aty është një rëmuj e madhe, edhe tani ka pasur një fluks të jashtë zakonshëm dhe, dhe bëhet një lëmsh që në njërë duke t'i shëmtuar. Po njërës një një dhe ju përqenë, ju përqenë dhe përfëshien, sepse shikojnë, ja, si e bëjmë pakon tonë, ja, si është pjesa e procesit në mbrapa, nuk është vetëm një faqe e bukur online e cila nuk e dinë që ka nga mbrapa. Ja, janë këta njerës, ose kemi postuar për shumë ambjentet e punës e njerësve nga shpia, tani, ose edhe nga zyra. Gjitha këto janë të gjëra që vetëm Facebooku nga i lejon t'i kemi, dhe ne duhet të shrujtëzojmë, sepse një kohësirës, Facebooku bënë që kjo të përhapet më shumë, njerëzit përfshian më shumë, bëjnë në engagement më shumë, like, edhe komente më shumë se një postim normal. Ideja e katërt është kryesish për bizneset lokale që duan të rritin audiencen e, e njerëzve retherot u tyre. Për shëmbu, një servis në kombinat mundet të postoj një event lokal që ndodhë në kombinat. Nuk e di, një treg, artizan, apo diçka tjetër. Servisi bicikletave të pazar i ri mund të postoj kur bëhet një gjithë të pazar i ri, sepse është pikërisht ajo audienca retherotull që do jetë edhe klienti tyre potencial. Dhe në qëse nda e ta jo, përfëshien me, me eventin, të cilin dikush e ka ndërtuar për ju, dhe një kohësisht e ata shojnë në biznesin tuaj. Dhe kjo bënë që një, bizne, një event i cili pohet me marketing nga bashkia, nga një organizat apo tjera, ta ta shohet në biznesin tuaj, rrjedhimisht i rrit vlerën në biznesin tuaj, por një kohësish rrit edhe përfshirën e njerëzve, sepse është një event për gjithë. Dhe në bizneset lokale, kjo është shumë produktive, sepse përzgjidhe, targetohet, pikërisht, ajo dhe audience që është në atë zonën që ju jeni. Qofse jeni një një ret, në një rreth, në korçë, në lusht, një dhe ndodhë një gjë event për atë uh, qytet, atëhere përfshiuni. Njështë që janë në korçë, do shofin eventin dhe do përfshien edhe me biznesin tuaj më shumë dhe rridhimisht nëse pas nesër mund të bëhen klienti juaj apo t'i thonë dikuit një sugjerim për biznesin të Ideja e pest e kontentit është Facebook Live. Facebooku që kure kanë zjerë këtë opcion, i jep shumë vëmëndje e, këti opcioni Facebook Live-it. Pra në qëfëse ju bërë një Facebook Live, Facebooku për përqetë që tja u shfaqë më shumë njerës se sa do jetë një postimi thjeshtë. Dhe në qëfëse aty ka diqka interesante për biznesin tuaj ose për audiencen tuaj, atëhere përfshirja do jetë shumë e madhe. Dhe duke qënë përfshirja me madhe, Facebooku automatikisht me formullin që ka me atë trurin inteligent që ka diku, do ja u përhatë më shumë njerësve. Dhe më shumë audiencë dojetë për biznesin tuaj nuk është e vështirë të gjeni diçka për të bërë live. Për shembull, ne një ditë kemi bërë live si nxjerrshin librat nga magazina. Live mbas kësaj mbase do bëj zyra tani që janë bosh, se si duken zyrat bosh. Është diçka që është pikërisht sociale, është me njerëzit dhe Facebooku është pikërisht për këtë. Nuk është vetëm për oferta, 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 pavarësisht se ne gjithmonë postojmë shumë oferta dhe të gjitha bizneset ato kanë thelbin e përfitu e shmëris dhe arsuje së pse janë në biznes. Por duke bërë të të gjëra sociale, si që është Facebook Live, atër e rritë audiencen, në rritë njërëzi që do shikojnë edhe ofertën mas postimit parë që ju bëni. Ideja i gjashtë që duke që sharake, por është shumë produktive për fansat e Facebookut, është të ndani qdo fitore që ju kini. Një kontrat të re, një produkt të ri, një shërbim të ri, një përvjetor, një rekord qitjesh, një... Qa të dojë gjëja që ju të kini i fitore, ndajni me audiencën. Ju bën të duke një më social, ju bën të duke një më prana audiencas. Por, shumë e rëndësishme që mos flisni për vetën tua edhe për fitimet që ju kini nga kjo fitore. Po të flisni për konsumatorin, të flisni për furnitorin, të flisni për komunitetin, të flisni për një dikët tjetër, sepse kjo është qështja që e Facebookut. Nëse ju arizni një shisni një, një shpit të madhe ose shpinë më të madhe në Tiranë dhe merrni bonusin më të madh që ka marrë ndonjëherë ndonjë agjent shitjesh, atëherë nuk duhet të thoni ura, u bëra me lekë edhe çfarë çfarë fitova unë, por duhet të thoni që mbas një muaji negocimi i gjetëm klientit pallatin, shpinë më të mirë që ekziston në Tiranë dhe për këtë jemi shumë krenar. Kjo është një fitore që ndahet dhe u bën njerëzit të të përfshihen me ju, u bën njerëzit të bëjnë më shumë like, u bën njerëzit të bëjnë share, u bën njerëzit të duan më shumë dhe të përkrajnë më shumë. Ideja e shtatë është të ndani të shtimet me audiencën tuaj. Duket qike keqe dhe shumë njërës kanë frik t'a bëjnë, por ju siguroj që është shumë produktive. Në momentin kur kini një përshtypje të keqe nga një klient, një klient pak naj që është që ju bën një përshtypje, ndajeni me të tjerët. Ndajeni shqecimin që ju ndjeni nga kjo që ka ndodhur me këtë klientin, ndaheni për të thënë se çfarë jeni duke bërë që ta përmirësoni këtë situatën që ka ky klienti, ndaheni dhe për të treguar që gjërat ndodhin, gabimet ndodhin, ne jemi njerëz, por ne kemi përkushtimin që ta përmirësojmë këtë gjë. Kjo i ndodh shpesh njerëzve që rezervojnë shtëpi tek Air Bed and Breakfast dhe shikojnë review-t. Nëse shikojnë review-t 100% pozitive, nuk i besojnë sepse thon janë njerëz të tjerë që e kanë bërë dhe janë fallë Në momentin ku shikoj një review negative dhe shikojnë pronarin e shtëpisë që përgjigjet që thotë vjen keq, unë nuk përpoqa, bëra këtë e tjera e tjera, ju ndjeheni më mirë me këtë pronar dhe ndjeheni më mirë ta blini këtë këtë rezervim sepse ju e shikoni që dikush po pa përpiqet, pavarësisht se nuk ndodhi ajo që dikush priste, sërish pronari po përpiqet. Prandaj është shumë e vlerë që ta ndani këtë gjë. Dhe njëkohësisht rrit engagement e njerëzve. Më shumë njerëz do ju kritikojnë, do ju thonë ndonjë gjë të keqe, ndonjë sharje për biznesin tuaj. Facebooku është i mbushur me haters, si quhet, që, që flasin negativisht për të tjerët. Megjithatë, nëse juve reagoni në mënyrën e dur dhe i tregoni për kushtim, i tregoni për rullje, i tregoni se si ju do ndërmeri një hapa për ta zgjidhur, janë mira dhe qindra njërës të tjerë që shikojnë komendet e këtyre, shikojnë për gjithën të uaj dhe ju rrisin vlerën juve. Ju rrisin vlerën sepse ju thonë që ju kuptojnë që ju përfshjeni për biznesin të uaj. Dhe nuk japin vlerë ati që mund të ankohet kot, apo thjesht ankohet se i ka ndonë dhur e pa pritur, apo diqka edhe pa, e pa dëshiruar. Sepse shikojnë reagimin tuaj dhe njerëzit këtë duan. Kjo do bëj që të rritet audienca dhe të rritet për shtypja e mirë që kanë për biznesin tuaj. Ideja e tëtë, të, e cila në qëfëse bëhet më mirë si shduhet dhe ka nevoj për një budget të vogël, do ju rrisë audiencen më shumë se shdo gjithjetër. është të bëni një konkursë dhe nuk ka nevoj të bëni në një konkurs kështë të qarë. Shumë u te bukinisti, edhe konkurs me dhurimin e një libri, ka pasur rezultatet jashtë da Po për shumë neve për taktu njerë një kupon 3 reja, pa esmi të reja, dhe ju thamë në verë, na dërgoni foton tuaj, fotoja me më shumë lajke, do ketë edhe do fitoj 3.000 lek apo 5.000 lek dhurat për të blerë të bukinist.l. E kjo bëri, që qindra njerës në plash të dërgonin fotot e tyre, jo vetëm që ne unë bushëm me një loj kontenti që mund të apostonim uh, nga njerës dhe ndryshëm që ishin duke ledzuar një liber dhe ne të vinim linku në ati liberi për tabler, por bëri që misht e miqve të tyre të shikonin se ata që po bënin dhe të bënin like që të fiton të konteksti. Kjo, kjo konkursin, kjo ka bërë që audienta të rritë e një nivellet jashtë zakonshme me 3.000 lek. 3.000 lek. Që një kompani ose këta vipat që i digjojmë shumë shpesh, duen 200 euro për një postim, apo 300, apo 100, apo 50, që nuk është se nuk janë produktiv, dhe do flasim në një moment të dytë për atë, por kjo është 3.000 lek, 1.000 lek, 2.000 lek, që ofse ti ke një, një pizzeri, po daj 3 pizza falas, 2 pizza falas, që shikosh dhe si do shpërthejnë njerëzit që do flasin, sepse Facebooku është pikrish për këtë, për ndërveprimin më disë nga distanca. Dhe kjo është algoritmi i Facebook-ut. Sa më shumë të bëni të tilla gjëra, aq më shumë Facebook-u do të ndaj biznesin tuaj me të tjerët dhe aq më shumë klientë do keni. Dhe siç ja u tregova në këto 8 ide dhe do ju them ide të tjera në vazhdim, ë pa lek, pa pagesë, ju arrini të fitoni një audiencë që është në internet, që është potenciale për biznesin tuaj. Kështu që shfrytëzojeni dhe nëse keni ide apo sugjerime të tjera apo pyetje, ju lutem shkruani poshtë dhe mos arroni të bëni subscribe për të parë videot e tjera në vazhdim. Shihemi videon e radhës.